kur kthe besa shumë gëzimi pa parë, edhe vetëm po dridhesha. Nuk e di, s'maj mend shumë nga ai moment, ama mbaj mend vetëm që kisha shumë shumë emocione dhe një gëzimi pa parë. Pastaj nuk e mbaj dot veten edhe di që kam gabuar shumë tek kënga. Kam stonuar, ama ishin shumë emocione të rënda për mua. Edhe kur kam dal, kam qarë për rreth 10 minuta me zë, nuk e besoj akoma. Aq shumë gëzim kisha. Kisha shumë piklim zemër se nuk kaloi Kamila. Nuk dija, gëzosha për veten apo të mërzitesha për atë. Isha shumë e dyzuar, domethënë, në ndjenjë. Kur shkova në shtëpi, pasi familjarët e mi nuk ishin për të më shoqëruar, më pritën si të isha kampione. Gjithë ishin gëzuar dhe mami ishte me lodhën si nuk e besonte dot që kisha kaluar. Megjithëse kishte shumë shpresa, sepse për prindi fëmia normal është më i miri. Ama shumë emocione. Më shumë kishin emocione ata sesa unë vetë. Thjesht përmirësova menaxhimin e emocioneve, domethënë. Jam më e sigurt në atë që bëj. Sepse nuk e dija sa vleja si këngëtare, ama tani e di që unë vlej, edhe kam diçka për të dhënë aty. Për të kaluar blindin, duhet të jesh e mirë. Nuk kalon çdo kush aty. Aty kalon një këngëtar i vërtet, mund të them. Edhe Besa dhe Eugenti me trajnimet e tyre, me këshillat, me kritikat ndonjëherë, më kanë bërë të kuptoj që unë me të vërtet jam e mirë, edhe mund ta kaloj këtë fazë. Edhe që jam një këngëtare që mund t'jap diçka me të vërtetë mirë nga vetja ime. Betejat është një nga fazat më të rëndësishme dhe më të vështira. Blindi është, okay, faza e parë ku ti afirmohesh që je bën si këngëtar, ama beteja është a je për të vazhduar deri në fazat e tjera, a je më i mirë se të tjerët. Po është një betejë, është një fazë që nuk e di, më ngjall shumë frikë. Jo frikë a do fitoj apo jo, po aq shumë jam i shqetësuar me konkurrentët e tjerë, saqë do m'vinte shumë keq nëse do fitoja unë dhe do të humbte dikush tjetër. Aq shumë jemi i shqetësuar me njëri tjetrin. Ama normal që dua ta kaloj këtë fazë, sepse për këtë kam ardhur, të shkoj sa më lart. Kur kam dëgjuar për herë të parë thash, ky është shumë i mirë dhe do shkoj deri në finale. E kur mora vesh që do jem në duel me atë, okay, thash, është shumë i mirë për mua. Duket kush do fitoj. Përballë me Ardianin fillimisht kisha frikë, ka zë shumë potent ai, edhe në Shqipëri, domethënë zërat potent sikur vlerësojnë miçik më shumë. Ata që zgjojnë thonë, oh, zdi. Ama me kalimin e kohës e kuptova që ne dy kombinojmë shumë mirë, edhe ajo forca e Ardianit me ëmbëlsinë time japin diçka me vërtet shumë të bukur. Okej, okay, Ardi është një dash shumë i mirë, edhe jam lidhur shumë me të, jemi miqësuar goxha, edhe këndon shumë bukur. Zëri i tij është shumë i bukur. Edhe në këngë jep komplet emocionin, komplet atë që ka. Edhe të dy bashkë kombinojmë goxha mirë. Besoj do jetë një performancë shumë e mirë, edhe në vitet e vijim kur ta shikojmë, do themi aty kemi dhënë me vërtet shpirtin tonë edhe atë çka kemi. Edhe shpresoj të fitoj ai që bën show atje. Ai që është më i miri. Dhe ty nuk të pëlqen kjo frazë, po I don't care. Fansat e The Voice për videot të tjera klikoni këtu. Gjithashtu na ndiqni edhe në rrjetet tona sociale dhe në faqen zyrtare të The Voice.top.vizchannel.tv.